vjet. Është i madh, shumë i madh. A ne është e dy i ko vjet? 22 vjet. A kë i dyti i ko 20. I ko 20. E të i ki 8 vjet. Do me thonë të ko ke shumë ai vugë se vlezrit. A jo ngëzua ta shumë kur i artë i njët. Që atë kanë tonë? Ha? Ndojshin. Ndojshin shumë, ha? Po sigurisht se vlau ma i vogël. E, ta që vlaut kam su ty me këndu, në ndërko vlau a këndon, apo veç i bjen instrumenteve? Jo, jo, edhe këndon, edhe i bjen adin vegla. Veglave muzikore. Po ty, pse po të pëlqen defi? E mu më pëlqen defi, e kër i kum pos 7 vjetë, po, e kum... Je mësu me i rodifit? Po. Kusht ka mësu me i rodifit? E kërkosh vetë. Qysh mëre vetë? Hajtë kalëzëm qysh janë i sretit. Qysh kalëzëm qysh u mësoj që mas farë, që mu mësu edhe one. Qe. Në më thonë që mërë që defit? Qysh për më andoren? Qysh të a? Po. Edhe këtu. Edhe qëtu e që zgishtin? Apo dhja jo? Hajtë që shpe manë të dorën tjetër? Qa. Kur të ndëgjumë familjarë, kur të ndëgjëj edhe vlau të i radifit, që ka të thënë? E të thënë e vlau të kuftë, e të patishe, e të patishe, e ma mirë se na. Ma mirë se na të kanë thëmë që pëdësha, po ty asë të pona ta të ushtru, ty ushtrujshe veta? Po. Cilin kongë përna këndojnë me death, neve? Am ke haru. Hajde, me def, që shë këndojnë? Edhe kur të martush. Hajde këndoje, cilë ndush këndoje? Edhe kur të martush është ti mu më shumë haru. Edhe kur të martush është ti mu më shumë haru. Edhe kur të pjatë është ti më zemra. Të kanë nga tru kongë, ta së të kanë, apo atë që të kongë me kënu të flerinti që atje? E po? Cilën kong me def? A i pas ke haru cilën kong me def me t'nu? E jo e. Sko lidhje? Në më thonë se ke haru. Hajde, më këndoje sikur në vidë që është kompaun e ty atje t'u këndu. Hajde, mësë më bulla dhe shumë ftyrën, të shojnë pak edhe njerësit me kamerë. Hajde, hajde amaturin e talu i falen t'u govesh. Hajde, hajde amaturin. Valen rrugoves, dhejte më nalë kuqe, kuhimi Kosovës. Dhejte më nalë kuqe, kuhimi Kosovës. E kushti kam su ty këto kong? E vlovi jam. E atë pëlqenjë ty këto kong, apo thjesht duke ndëgju vlon të i këndu, po të pëlqenjë edhe ty tash? Po. Cila, apo të pëlqenjë ty, apo për të pëlqenjë për shkak se për të pëlqenjë vlaut? A mund pëlqenjë e shumë e këtu. Kong. Edhe... Hajde, apo na këndon një kong të Florentia dhe me u këthy prapë mandej këtu na me bisedu? Okej. Hajde, hajde po të ndëgjojmë, gutu. Martohesh, ti mu më sumaroj, edhe
më mëre Florian, qysh mëre të vështet vjet me dosht? Ku me ditë zemra jote me dosht, dikon? Qysh? Dashnia e vërtet. Shka është dashnia e vërtet për ty?